Përshëndetje, sot në ditën ndërkombëtare të librit. Unë Ergysi, po lexoj diçka nga autori imi preferuar Guy de Maupassant, të librit Bellamy. Ky libër është përkthyer nga Mitro Treska. Është aktori preferuar sepse figurat letrare i përdor shumë mirë dhe përcjell situatën në mënyrë që lexuesi ta ndjejë atë ashtu siç është. Pra lexuesi nuk kthehet në lexues, po kthehet vetë në personazh të librit. Atëherë po lexoj një pasazh që e përzgjodha momentalisht. Durajt i shkonte jeta behar fare. Por një natë, tek po kthehej në shtëpi, gjeti një letër. Vështroi vulën dhe pa. Kan. Si ja hapi lexoj. Kan, vila e bukur. I dashur zotëri dhe mik, më patë të thënë se mund të kërkoja ndihmë nga ju për çdo gjë. Apo jo? E pra, tani po ju kërkoj një shërbim shumë të rëndë, që të vini të më ndodheni pranë, të mos të më lini vetëm në çastet e fundit të Charlit, i cili do të vdes. Nuk do ta mbush, ndoshta as javën. Megjithëse ngrihet akoma, por mjeku më ka para e lajmëruar se ka të gjatë. S'kam më as fuqi, as kurajo, të shoh këtë agoni ditë e natë. Dhe po mendoj me lahtar për çastet e fundit që po afrohen. S'mund t'i kërkoj njeriu një gjë të tillë përveç jush, sepse im shoq s'ka më familje. Ju ishit shoku i tij. Ai ju ka hapur dyert e gazetës. E jani, ju lutem shumë. S'kam tjetër se kujt t'i bie më në qaf. Besomeni si shoqen tuaj të devotshme. Madeleine Fosner. Faleminderit.